Zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të vitit 2020 kanë vënë përballë Donald Trump, presidentin aktual, dhe ish-presidentin Joe Biden. Të dyja janë shprehur optimist për fitoren, megjithëse opsionet e Biden për marrjen e 270 votave të kolegjit elektoral janë më të shumta. Të pyetur për Adrianet, qytetarën dursak, shpreh se zgjedhja e Biden si president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të përmirësonte klimën, veçanërisht në raport me emigrantët, pa anashkaluar edhe Kosovën. Kush do të fitojë zgjedhjet në Amerikë? Biden. Pse? Është më i mirë. Mendoni që ndikon në politikën botërore zgjedhja e presidentit amerikan? Po, si ndikon? Si ndikon? Çfarë do të bënte Biden më mirë për Shqipërinë? Për Shqipërinë, siç ka bërë edhe më tepër për Kosovën, do bëhet edhe për Shqipërinë. Biden. Biden. Po pse? Po s'është më i bukur. Se do më shumë populli amerikan. Biden, jo Trump. Trump është i keq, o i egër. Po Biden? Biden është më i mirë. Çfarë bëjmë mirë Biden për Shqipërinë nëse zgjidhet? Për refugjatat më tepër, çaj që i don ai ai afarisi. Kush e di ti se kur na jep shpresën? Ndërkohë, nuk mungojnë edhe skeptikët që thonë se kjo ngjarje nuk e ndryshon realitetin shqiptar. Po të duan amerikanët. Po sigurisht, po në perceptimin tuaj. Përse nuk ka fort rëndësi për mua se kush i fiton. Rëndësi ka që të dalë ai president që duan amerikanët. Ju nuk mendoni që ndikon zgjedhja e presidentit amerikan në politikën botërore? Natyrisht. Ndikon shumë. Atëherë kush do duhet të fitonte në këtë këndvështrim? Në këtë këndvështrim secili prej tyre që po të fitonte, kuptohet që do stabilizonte për 4 vjet të tjera politikën amerikane dhe me Europën dhe me shumë problematika të tjera që ka lindja e mesme, Rusia, Kina, pandemia. Ço na bëj amerikanëve që na ka bërë në kohë do na bëj sot? Rezultatet nuk pritet të shpallen zyrtarisht për disa javë nga dita e sotme e zgjedhjeve. Këtë vit, një numër rekord amerikanësh kanë votuar paraprakisht, afro 100 milion deri të hënën në mbrëmje, dhe në kushtet ku shumë prej votave janë hedhur me postë për shkak të shqetësimeve të lidhura me koronavirusin, numërimi në disa shtete mund të jetë më i ngadalt se zakonisht. Këto janë zgjedhjet e 50-të presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës